ti vllajë motër të begatoft i madhi Zot, e dëgjon Utbën për shembull dhe shkon dhe thu, unë do të zbatoj gjithë ato që do të madhi Zot, unë do jemi devotshëm. Ti e bën këtë, një ditë, e bën dy, e bën një javë, e bën një muaj, për shembull. Dhe mbasi muaj ti bjen në një mëkat. Ti bjen në një gjinaf. Ti e shpërdoron një porositë shëndjusit madh suprem. Dhe thua, unë dola nga suazat e devotshmërisë, unë qenë nga mëkatar, unë së qenë nga rrugën e Rahmanit, unë qenë nga rrugën e Shejtanit, dhe unë së bëj për besimtar. Jo, se profeti nuk gënje. Tha o e Budherë, i devotshëm kudo që t'jesh në raport me të madhin Zot, por shive çfarë i thot pjesën e dytë, tha o e të bëjë se je atë lëhasenet e të mhuha, tha por, e Budherë, tha do të bësh gabime njërë. Pas veprave të këshia, bon vepra të mira, se do t'i fali Zotit këshia. Ani, knaqu ti me fenë që ketë begatoft i madhi Zot, shive sa reale, shive sa e drejt për drejt, pra që t'jesh i devotshëm nuk do të thot që je engjëll. Që t'jesh i devotshëm nuk do të thot që, nuk do të thot që t'i zbon asni më kaltë. Biles, biles, kulmi i devotshmëris, është t'i lufton me vesin dhe më katin, dhe në të përgjithshme në saj e mund, ndo njëherë bjen në grackën e saj. Ta ndiqet kikshi, do më këtu i tha devotshmëri, këtu i tha realitetin, që devotshmëria s'do thot që zbon asni gabim. Tha, kur ta bësh në një gabim, bon veprat mira, se kalli Zot knaqet t'i fati nafë. Kurani ka thonë, innel hasenati yudhibne sejjat, tha veprat e mira, i shtuken dhe i shujnë veprat e këshia. Tha li ke dhikra li dhakiri, tha kështu ja pun porosi për ato që duhet përkujtojnë. Shive qëfar rrugdanje, shive qëfar hapsira, shikoj e qëfar shpresash, shikoj e qëfar islami, shikoj e qëfar feje madhështore, shikoj e sa praktike. Që nuk të gënjen që bëhesh engjëll, po të thot duhet t'i është bëshme mirë se sa i keqë. Dhe që fëse kom një t'keqë, ndishe me të mirë as i madhi, Zot do t'falë. Kus janë veprat e mira? Veprat e mira janë mës gjinafit kërkot falje. Veprat e mira janë që ti falesh 5 herë në ditë, shtuken gjinafet.